Guarda. Per noi. Devo far da mangiare a babbo. Ej goca, shkojmë dhe bëjmë thonjt. I kam marrë dhe një dhuratë të vockël. Nëse të pëlër, kismet. Kësaj radhe jam bërë shumë baby boomer dhe do të kuptoni pse i kam bërë kështu të dielën në orën 3. Do të kuptoni pse kam zgjedhur këtë ngjyrën kështu goca. Okej, pas kemi dhe një ngjyrë roza ndë mbrapa. Jam bërë E njerëz, më një kohë në jetë ku gjatë gjithë kohës jam unë duke i rregulluar flokët gocës dhe i bërë gërshet e gjëra, tani vjen një moment ku i them vajzës time, mundesh të më bësh një gërshet. Dhe ja. Hi zemrani, është e diel, ora diku tek 2 e gjysmë, po bëhem gati sepse sot kemi për të shkuar në inauguracionin e kushurirës time që hap qendrën e vet estetike atje ku unë bëj thonjët. Edhe jemi bërë outfit bardh dhe roz sepse jemi në temë, gjithashtu bëra edhe thonjë. Ju kujtohet që ju thash që shumë shpejt do ta merrni vesh pse i kam bërë thonjët baby boomer roz? Do t'ju marr me vete sa të mundem se do jetë plot me njerëz, disa duan që të kapen, disa jo. Dhe thash që outfitin t'ja u tregoj, bëm edhe gati me ju edhe t'ju marr me vete sot në të dielën time. Vazhdojmë shifemi pastaj pasi të kem mbaruar make-up. Goca, outfit check. Edhe make-up. Tani do t'ju tregoj edhe se çfarë kam bler. Guys, do ju tregojmë se çfarë i kam dhuruar, do t'i dhuroj kushurës time për hapjen e estetikës vet. Është kjo. Priti çik. Sa bukur duket? Është super e bukur. Tani po nisemi se jam me vonesë dhe do ju marr me vete gjatë gjithë kohës atje. Okej, njerëz, jam me vonesë se jam dhe si fotografe sot. Po më presin mua, ika me vrap. Që të presin shiritin. Ta ta ta. Ja ku ndodhet. Kam që kushurin të miu. Janë njëri martor, tjetri beqar. Bismillah, Rahmanirrahim. Hemi, të lutem, hape çik dhuratën time, se jam shumë kurioze. Të takosh. Shumë faleminderit. Të pëlqen? Shumë shumë. O, shumë faleminderit. Shumë shumë faleminderit. Ke kam këtu unë? Ke kam këtu unë? Po, është i vogël, po është i sistemuar. Punën e dha. Çkem çik tortën me? Hemi, e kam. Attenzione please. Ciao guys, unë dhe Nicole po ikim te shtëpia se duam Amin. Ami është Simona. Dhe Nicole në bas festës ku ishim, te inauguracione, me xien e vet. Do të vinte me mua se do takojnë Amin. Tani, do t'ju shpjegoj se çfarë e kam unë Nikolin. Nikolin e kam gocën e çupës xhaxhait dhe gocën e çunit dajës. Do me thënë, Mami dhe babin e Nikolit, unë i kam kushuri të dy, kushuri të parë. Një nga ana babit, një nga ana mamit. Dhe kam shumë xhan, është la mia kuzhina që e kam zemër. La mia, nuk e di, e du shumë, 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 shumë. është bërë që kështu, fshatare, se ka qenë në Shqipëri këtë kohë. Po. E dzia? O dziushe. E vise këtë jo prezo kështu me stile atje, tak, tak, do vinë me mua, pish, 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 op, e mora. Così ti diverti un po' con Ami. Bravissima. Jemi edhe në çik kështu, abbinata, shiko? Bardh, roz, shë? Mua, grua më se pret. Po. Po. O jet, atë nëna. O nujt. Ati një nujt, Elisa. O vash më që kishë. Uh! Kështu nëna jote. Dritë. La zia però stavolta ha ragione. Solo stavolta, vero zia? No, anche l'altra volta. Ka zia zemër, të shë se të mori zia. Brava, po më pëlqen, je bërë shumë brava nga kohët e fundit. Sei cresciuta, bravissima. Brava, anche Amarilis è brava, anche Arli. Sepe dappertutto, di angrie, i ndaj ato dy parketë. Ky është ai çuni i kartonxhezës. Brian. Brian. Ciao. Kur të rrit Back to school. Atëherë guys, sot ikim të shkolla, është para dita e shkollës. E dita e parë. E dita e parë. E shumë, unë kam shumë të Back to school. Do bëjmë ata për tengur të shkollë, kom të di që më Merende, pasaj do bëjmë dhe boraq. Do gjejmë një vend ku të vejmë, se s'ka vend të s'mund të vejmë një vend. Perché non ci sta la borraccia quella lì piccola che beviamo sempre a casa. Kam shumë të ftohtë. Mos e ka. Është i bëjmë ashtu? Si. Ok. Më ikite për skola, se unë jam një gotë që më kam bërë një pasaport e vogël që më do iki për para, më për para. E pasaj ku ikën në zilja, unë do iki lartë. Po bebat do prasin për jashtë edhe ato që nuk kanë atë dokumenti. Ah, unë e kam dokumentin. Se babi ikën shumë herët, po sot do më qoj mami. Babi do ikin të puna do ikin, po për para është ora, nuk e di sa është ora, po është shumë vonë, është numero 6. Mëngjesis. Kjo është fiti ime. O i të të Kam me këto kështu. Edhe me këtë bluzën e kam kërë këtë topi edhe bluzja. Këto bluza. Edhe kam shumë E di që ju qava që kështë e thonë gjithmonë top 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 top. Do e bleni, ok. Unë e provoj gjithë, që është shumë i mirë. Shumë i mirë. Ishte këshu, e bërë këshu. Mami do më ndaj tjetër. Unë vetëm ishte. Ok. Kështu bëhet kështu. Në bëhet gjithmonë kështu, kështu, kështu. Pritni. Është glitter. Është për të flokur edhe për të verë këtu edhe për të verë këtu. Ma si fa così o si fa così? Beh. Adesso io lavo l'altro. Anche la faccia. Ndërkohë vazhdojmë përgatitemi, pastaj marrim vete. Shikoni një çikë sa e bukur që është. Shikoni outfit. Atëherë. Mos prit. Këtu i ke i pri. Këtu. Pastaj. Këta. I për. I për. Gjithsesi, super girl. Shikoni çikë që ta ka vënë mami. Super girl. Këtë që në Je gati për shkollë? Klas 4. Dhe ikim tani se do marrim merendën. Ciao. Shifemi rrugës. Dhe ikim te bari, të marrim mëngjesin dhe do nisim për shkollë. Buongiorno. Buongiorno. Ma l'insalata non ti piace? L'abbiamo tolta. Nisemi te shkolla, nisemi te shkolla. Back to school. Mos e dini që i kam këtu gjatë të shkollë, po do vej merendë, edhe te e kam këtu. Edhe borracën. Atë vëre për ja, tek për jashtë. C'è anche chi la mette vicino. Kush, kush do ikin sot në shkollë, kush, kush. Sa t'ikin mami në shpi, dhe ven, oh, më sarile. Jo, kur të vinë, kur të vish, kur të vish pastaj në shkollë, them unë, kush i erdhi mamit, kush i erdhi mamit, o drita ime, mbaj mend kur çova për, mbaj mend këtë rrugën këtu, kur të kam çuar në klasë parë, për dore, mami, do lis me mua ti. Do lis me mua. E të gëzoj vishim. Jo, do iki mami te shtëpia, Marilis, sepse mami jo, ku mund të futet këtu asnjë mami, s'mund të futet këtu. E ti thoshe, tu si, perché tu c'hai la pancia. Eh, vabbè, la cinta vale, eh. questa, la pancia grande vale. Ah, emocione, çdo vit emocione. Sa shpejt je La rritur. maestra Rossi? No. Non mi dico. Sa shpejt që rritesh o Marilis. Vai. Tali? Tali. Apo? Guys, ju nuk kuptoni që është. Unë isha në 3, isha në parë, isha në 2, isha në 3, isha jam 4. Unë jam bërë gati për palestër që sa të iki nga këtu në direkt. Alena. Okej, Amarilis u fut brenda dhe unë për një moment më mbyti e qara sa shpejt që po rritet e, nuk e di, kam një mix emocionesh tani, nuk do doja që të qaja, por është rritur shumë është rritur shumë Kur iku ashtu që u futën me vrap te shkolla dhe më ngriti dorën, qa ma. Uf, nuk e di. Thjesht i uroj jo vetëm vajzës time, por çdo fëmijë anembanë botës suksese në rrugën e dijes dhe të bëhen dikushi në jetë për veten e tyre. Se prindrit punojnë dhe xhatojnë deri frymën e fundit për evlatrit e tyre, që kështu suksese fëmijë kudo që jeni. Ku jam unë tani? Ku jam unë tani? Duke bërë xhiron me biroshin tim, tani të shikoni biroshin. Kush është ky biroshi? Baciato dal sole. Ki e ky biroshi që bëjmë xhiron e mëngjesit me mamin? Ë? o birosh. Ku je re? Po bëjmë xhiron. O, e puçi prap dielli. Do të puçim prap dielli. O, do të puçim prap dielli. O, puçi prap dielli. Dielli mos e puç çunin tim. Mos e puç. O pasha, o moro, o pasha, o moro. Moro. Come? Sa e bukur kjo trëndafili. Shifeni një çikë. Mam. Ha. Meri. No. Pete. No. O bukuri. O bukuri. Ja njerëz ça bëjmë ne të dy. Çova Marilisin në shkollë, bëra dhe një xhiro me Arlin dhe tani te garazhi kemi tavolinën dhe karrigen e Arlit që blevëm dje. Do t'i vëmë ca ngjyra, ca libra, ciao. Edhe do ngjyrosin Arli. Ë? Vero? Detyra. Ë? Detyra. Detyra, do bësh detyra. Do bësh njësha, dysha. Se mu rrit shumë mua. Do shkojmë në shtëpi tani, se mami në orën 10 deri në 11 ka palestër, pastaj do shkojmë te posta, dërgojmë një pako për Mozën në Belgjik me kunatën e vet. Edhe po. Goca, sa kam mbaruar palestrën, kam dalë sërish dhe do të çojmë pako, një për uh, Adenisën, ciao! Një për Adenisën dhe një për Anisën, njëra për Belgjik dhe tjetra këtu në Itali. Shikoni, pako e madhe është për Belgjik tek Anisa dhe tjetra Adenisa. Hm? Çfarë koincidence. Shkojmë te posta, i kam rënë Mozës tërë ato herë në telefon s'ma ka hap, më ka bërë merak. Po e pe këtë video, jam mërzit me ty. Ah, sa kam dalë nga posta, siç e shikoni, dhe ikim për shtëpi. Si shkoi dita para shkollës jeta ime? Shumë, shumë, po shumë mirë. Ça bërët? Duartrokitëm. Mirë. Da. Kemi dhe Arlin. Allah, se në rravë. Në në shpu. Ça bërët te shkolla? Arli. Po plas. Ça bërët te shkolla? E kishëm kështu dorë. Është me telefonin. U loze shpirt dhe u loze. Unë nuk kënaqa sot. Amarilisin shkovi e mori Amarildo, shiko rrop gjërat e palestrës. Amarilisin shkovi e mori Amarildo dhe ishin kthyer të merrnin pak uh, ushqime. Dhe çfarë s'kishin marrë budalliqe, unë me dietë këtu këta merr Nutella. Hëngër bukë me Nutella o Angela, ta them unë hëngër bukë me Nutella, sa ta hapësh do ta them. Jo, mos qesh, ti, mos qesh, thash. Do t'i mbash sekretin mamë. Po, ja, ka hëngur bukë me Nutella. Shumë, po la po unë i vëra çike, thash ti ka djeta, që unë vete vetimi në ra. Që një në fliqi. Moj, hajde këtë. Po lepa, e ngri dhe timin, se mos e ngri vetin. Jo, pse e fikëm kafshovi, ja, dhe mu. Po filmohet. Më se ishte dorën. Më se ishte dorën kur kafshoj, se mi faj ma. Ti faj E ngri dy panina. Po për shumë. O Që them unë, Nuk e gjë më E ngri dy panina me gjithë Nutella. Ka aq Nutella. Jo, më... Më gjenë. O njerëz, nuk ka gjë më të bukur kur të rritet goca. Po qa të rritët? Dhe ke si shoqe. E kam zemër, Ali. Ka engur shumë Nutella. Ju be barku qambelone. Ami, në të ka që nga. Kaq! Kështu. Nutella kështu, buka kështu. Më rritet, ti e një kënjështar. Unë aq Nutella kjo. Kaq. Unë un të kërkova, unë të kërkova që të më bëje një fet buk nga jo jo, jam me një qik Nutella. Një qik, një qik, ta thash unë një qik, tha, jo me me shumë, ishte plot. Jo, më kaj. A ki një imam kështu që thot të hatë si gënjesht? Jo, njerëz, unë... Po qa jo me? A ngri dy nga ato Unë i Nutella. kërkova, Pasaj, unë vera prapa akoma a, Nutellat e buka ime, kjo vetë e ngri. Njerëz, gjëni mua, jo Amarilis. Jo, kaj! Le ta shpjegoj çik. I thash, Amarilis lutem, bëj mamit një risk me buk me një çik Nutella. Prit. Mami, një qik. Prit. Një qik. Mi the, ma cos'è questo? Mettila ancora. Dy kaq, dy gjëra kaq me Nutella. Kaq. Çik me ti shikojnë çfarë janë nga kush. O guys, më thoni që është qik se këto dyja, dyja kjo e ngri... Unë ja bëra me tre cucchiaiate, kjo tha, no, voglio ancora. Jo, një, prit, më lër ta mbaroj çik deri në fund, pastaj më thoj ti. Shifni sa shumë. Atëherë, unë i thash Amit, No, bro, bëj nuk e mamit, bugjie. bëj mamit, i thash unë, një risk nga të bukat e e fëmijëve, pa kore, kështu ato të butat. Quhet bukë lepurushi, një gjë e tillë. Edhe erdhi jami më kishte bërë me një nga këto pakot, kështu, po ajo gjysmën e kishte ngrënë vet. Edhe ajo Ma bukë, në nuk është vërtet. do me thënë, një nga këto, një nga këto, mjafton për të lyer një risk. Ajo si duket i ka fut dy lug vet. Jo, po. Edhe nuk ishte dalë, sepse buka ishte sepse buka ishte, nuk ishte e ngjyer, ishte kështu, domethënë as i çik nuk ishte, sa ishte bërë çik këtu, çik Kjo atje, pastaj ishte thash. plot me, me Nutella, pastaj më tha kjo, o ami, ç'cos'è questo? Kaq më dha, kaq bukë hëngër, pse e hëngër gjithë ajo? E ngë gjithë kjo, shikoni, sa e shëndosh që është, unë nuk jam. Ta, ka mishin. Shifni sa shumë është kjo. Tani, Po ta Cilla tregoj dhe qin. bargun. Angela, si la vdenqin, unë kam ngrënë. Jo, An Angela, kanë ngrënë tre pako nga këto. O Angela, ja kishin një 50 këtu. Kanë ngelur dy se Ne, janë po unë nuk e ngrë gjithë. Një herë. Jo, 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 ngrën timen. Janë të frigoriferi akoma, tjerat. Unë Ti një po e ti ngrë. ngri Ti ngri dhe timin. Mirë, hëngra sa hëngra më bëft mirë. Ikëm tani se No, Vë storia bëja. e fa Asia. Shifemi. Jo, jo, prit prezentoj se miqi. Si që bë, kjo Be. No, Daj. Okej, vaj, vaj. Më plasë, më no. E. Daj, daj, vaj. Be, se bëhet shumë e gjatë. Do mbyll vlogun. Ku origjini Njerëz. E ndiko me Hasë me kafshovi. Jo, fare. Ka mam jetë. Ka mami. Ka mam zemër. Ikëm guys. Bye. Shihemi Një në për vlogun për të e bëjmë radhës. kështu. Ku çovamin në shkollë. Hey guys, po bëj pak gjellë dhe ndërkohë jam me motrën time që s'na ka bërë një nën, po rrim ditë për ditë çka shpik zoti bashkë në telefonat. Ajo punë të ndej, unë punë të këte, ka shoqëri më të mirë s'ka. Hey guys, isha poshtë me Arlin, lozëm, sa mbarova palestrën dhe shikoj që vajta vola domaten dhe i vura këtë te triko dhe më për një moment më kujtua nëna ime që kishte atë përparësen gjatë gjithë kohës vend dhe e mbushte plot me perime e gjithmonë na jepte jo një kokër domate, o një kastravec, ose me një kokër figu.